E mërkura është nënë ditën e 7 të grevës së urisë për 14 punonjësit e nën stacionit elektrik dhe stacionit të pompimit këtu në Poqem. Edhepse gjendja e tyre e shëndetësore përkesohet nga dita në ditë, i vetmi reagim institucional ka qenë një takim me përfaqësues të avokatit të popullit. Gjendja sa po vjen në përëndohet e grevistëve. Në brem kemë pas shumë probleme, unë me një zotri tjetër aty ke pas shqetësime, marimesh, vjellje, unë kalonë në tratimi e kësor, kurse i spranoja e shumë tjetër. Dy të tjertë po presim, në avim për surumë të një doktor, të njoftuam, janë gati me shumë probleme. Unë kam qenë me tension shumë të ullët, nga me gjashtë, me barkë, me të vjellë. Pëtë në barë surumë, po unë nuk pranova, të koresha. Nuk martash. Beri një shoku i matematan. Prej 3 ditësh tashmë në grevurie ndodhen edhe 10 punonjës të uzinës e përpunimit të thellë të naftës në Ballsh. Edhe pse gjendja e tyre shëndetësore përkesohet nga dita në ditë, ata janë të vendosur të vazhdojnë deri në fund grevën e tyre. Kjo është kauza jone pa fundme dhe ne kthim brapa nuka. Edhe Vučićit kishë këtu bukë në gjithë dhenë. Edhe Vučićit kishë këtu punë në gjithë dhenë. Jemi në të drejtën tonë. Duam pagat e prapambetura vazhdimsinë e punës. Të gjithë ndjejmë lodhjen. Ftohmën e kemi marrë të gjithë, por nuk është se do dorëzohemi, nuk dorëzohet asnjëri. Ai që ishte më keq iku, e ndërruam me tjetër njerëz dhe do qëndrojmë këtu ku jemi. Do qëndrojmë këtu. Ju bëjmë thirrje institucioneve të na ndihmojnë, të na kthejnë pagat që na detyrohen, asgjë tjetër. Pagat që na detyrohen, mos të bëjnë eksperimente me ne. I kam kontrolluar pacientët dje dhe sot, nga dje normalisht situata duket që është pak më e rënduar, ndikon normalisht stresin në ratë parana psikologjike, ka pacientë që janë hipertensiv që kanë nevojë për terapinë e duhur, diabetik të cilët normalisht nuk i kanë marrë medikamentet, atyre që kanë pas nevojë ju kemi dhënë terapinë e duhur. Të ndodhur për ball faktit që asnjë institucion nuk ka reaguar deri më tani për t'i dhënë zgjidhje e kësaj situate, grevistët janë të vendosur për ta vazhduar grevën e tyre deri në fund. E ndërkaq që jashtë mjediseve të uzinës së përpunimit të thellë të naftës në Ballsh, të tjerë punonjës si dhe familjarë të grevistëve ndodhen pikërisht për t'i mbështetur ata.